O Zot, çfarë po më shohin sytë dhe ku? Në Golem, buzë Adriatikut, një super hotel, hajde le ta shohim bashkë. Buzë detit është pishina, po prit se s'keni parë gjë. Luxury Premium Finesse. Dhe pas kësaj porte ju do të gjeni oazin tuaj të pushimeve që keni ëndërruar. Ky është holli. Kati parë është një super ambient, një lounge bar, sepse këtu janë paketat me mëngjes, me drek, me dark, por dhe pije të përfshira. Le të marrim ashensorin. Tu jemi tek suita familjare. Kjo është dhoma e çiftit që ka privatësi nga dhoma e fëmijëve. Por le të shohim balkonin. Ky balkon të jep mundësi të kesh një fushpamje të gjithë detit Adriatik. Te kati -1 është ambienti i relaksit, ku të gjithë të punësuarit janë nga Bali. Hello! Ja dhe hamami, ku mund të bëhen edhe trajtime specifike për një lëkurë të lëmuar. Shumë afër me Tiranën që mund ta shijoni. Kjo që nga dhomë. Pra këtu mund të bëjmë masazh në çift. Çifti ka saunë personale, ja, shikojeni. Dhe hamam personal. Kjo jacuzzi, wow! Papsim!